Një ngjarje e pazakontë po ndodh në këtë periudhë të vitit. Në disa vende me të madhe për herë të dytë kanë çelur dardhat. Studiuesit thonë se kjo është një fenomen që përsëritet rrallë herë dhe vjen si pasojë e temperaturave të larta. Agronomi Ali Ramiz Saliu thekson se lulëzimi i dytë i pemëve, veçanërisht i dardhës, ndodh për arsye të ndryshimeve klimatike. Kjo është si rezultat i kalimit të dardhës të saj të periudhës së qetësisë absolute. Domethënë, zakonisht këto janë varietete më të hershme, periudhën e qetësisë absolute kanë kaluar më herët, edhe tash pak edhe kushtet klimatike kanë ndikuar që të vijë deri te lulëzimi i dytë faktikisht. Bile në popull ekziston një bindje se kur ndodh kështu, parashihet dimri të jetë më i ashpër. Në këtë periudhë kohore, kur bujqit janë në përfundim të grumbullimit të fruteve të mbjellura në pranverë, gjithashtu po bëhen edhe përgatitje për mbjelljet vjeshtore. Periudha optimale, edhe pse parashihet një periudhë optimale për mbjelljet e vjeshtës, konkretisht sipërfaqet më të mëdha në rajonin e Pollogut mbjellen me grunt, ajo është periudha diku prej 15 tetorit deri në 15 nëntor. Mirë po, kjo është periudhë orientuese, që nuk do të thotë se fiks duhet t'i përmbahen aksaj për arsye se kusht kryesor për këtë periudhë është konkretisht lagështia e tokës. Nëse me një sipërfaqe që planifikojmë ta mbjellim, nuk kemi kushte të mira, domethënë kemi lagështi të tepërt, atëherë është më e arsyeshme që ta vonojmë pak mbjelljen, kryesorja të krijojmë kushte optimale për mbjellje edhe për mbirjen e drithrave. Kjo periudhë ka të bëjë edhe afati i mbjelljes, domethënë ka të bëjë edhe me fazën e jarovizimit. Në situata kur një varietet është më i hershëm, atëherë e kalon fazën e jarovizimit më shpejt, edhe futet në dimën faktikisht më i përgatitur për ta kaluar periudhën e ftohtë. Me që tani është periudha e mbjelljeve vjeshtore, bujqve ju sugjerohet që të bëjnë zgjidhjen e kultivarit apo varitetit mirë të grurit dhe normal agroteknikën komplete për përgatitjen e tokës. Në situata kur ka kultivar të mirë, kur përgatitën tokën ashtu si duhet, gjithsesi se rendimenti nuk do të mungojë. Mbas asaj duhet kur të fillojë në pranverë, kur të fillojë mbas mbirjes edhe mbas rritjes intenzive të grurit, duhet të ndërmerren edhe masa të tjera agroteknike, siç është ushqimi, mbrojtja nga smundjet, dëmtuesit, barojat e kështu me radhë. Nëse këto masa kompletohen, atëherë duke inkuadru këtu edhe kushtet klimatike që nuk e dim se si do të jenë vitin e ardhshëm, rendimenti i bujqve nuk do të dështojë. Në fund, duhet të theksojmë se sipas ekspertëve, periudha më e përshtatshme për mbjelljet vjeshtore është 15 tetori deri më 15 nëntor.